Banorët e fshatit Qafra, pjesë e bashkisë Gëlqyrës, ndodhen në rrezik potencial për jetën e tyre. Janë gati 4 apo 5 predha të mëdha të lëna gjatë luftës së dytë botërore, të cilat nuk janë evaduar ende nga autoritetet shtetërore. Ndonse apelet kanë qenë të njëpasinjshme për të ardhur dhe për t'i hequr ato, deri në këto momente banorët e këtij fshati jetojnë ende me rrezikun nga jeta. Banorët e fshatit Qafrap në bashkinë Gëlqyrë povon alarmin se një tragjedi me pasoja fatale humane po troket. Janë disa predha të pashpërthyra të cilat gjenden në hyrje të fshatit. Popullësia e këtij fshati në pjesën ndërmuese i përket komunitetit egjiptian, dhe kjo për ta ndoshta është arsyeja pse autoritetet vendore nuk i kanë marrë në konsiderat apelet e vazhdueshme të tyre. Ekzistojnë teori të ndryshme për prezencën e predhave të pashpërthyra, mes të cilave është dhe ajo e luftës së dytë botërore. Mirpo, nuk dihet qartë se çfarë periudhe i përkasin. Gjithsesi, banorët e fshatit jetojnë mes frikës se nga momenti në moment predhat mund të shpërthejnë. Nëpërmjet kamerës së Raport TV, ata kërkojnë ndërhyrje autoriteteve me qëllim që ky problem që kërcënon jetën e tyre të zgjidhet sa më parë. Afër fshatit, afër shtëpisë time, po thotë është shumë afër, një 30 metra. Janë ca bombe të mëdha që në kohën e luftës. Dhe jemi interesuar, i kemi thënë edhe policisë poshtë që t'i vinë t'i heqin, por nuk është interesuar njëri që të vinë. Ju lutem, mund të na ndihmoni për këtë gjë, se këtu vinë lozin fëmia, mund të vinë një moshatar, vjen bën dru, edhe mund t'i dhe zhogjën erë. Shikoj mila bombat, i kanë hedhur që në kohën e parë, edhe tani janë ati s'ka hardu njëri që të kujdesohet për zot, i marin e t'i heqin. Bombat ne kemi lajmuar dhe policinë, kanë ardhur, kanë parë dhe si kanë hequr deri më sot. Është rrezik se kemi fëmijë, vend duan me dashje pa dashje do vriten. Shqetësimi tonë si fshat është që në kohën e luftës janë hedhur bombat këtu afër. Vend fëmijët luajnë. Edhe si ka hequr njerëj. Fshati Qafra është pjesë e bashkisë së Gëlqyrës, ku jetojnë rreth 25 familje.